Kërkesën për lirimin e Ervin Matës, teksa vijon arrestin gjatë procesit të ekstradimit, dokumenti siguruar nga Euronews Albania, zbardh vendimin e Gjykatës së Lartë Federalit Brazilit për çështjen e ekstradimit të Ervin Matës. Gjykata e Lartë Federale Brazilit ka vendosur të mbajë në fuqi arrestin parandalues me qëllim ekstradimin ndaj shtetit shqiptar Ervin Mata, duke rrëzuar kërkesën e mbrojtjes për heqjen e masës së arrestit dhe zvendësimin e saj me masa të tjera shtrënguese. Vendimi i datës 21 korrik 2026 është marrë nga relatori i çështjes për ekstradimin numër 1925, ku kërkuese është Qeveria e Republikës Shqipërisë. Në përfundim, Gjykata e Federale e Brazilit vendos rrëzimin e kërkesës për shfuqizimin e arrestit parandalues ndaj Ervin Matës, mos zvendësimin e arrestit dhe masë të tjera sigurie, rrëzimin e kërkesave të mbrojtjes për veprime të tjera hetimore. Me këtë vendim, Ervin Mata mbetet në arrest në Brazil, ndërsa vijon shqyrtimi i kërkesës së Shqipërisë për ekstradimin e tij. Vendimi i Gjykatës së Lartë braziliane lidhet vetëm me masën e procedurës gjatë procesit të ekstradimit dhe nuk përbën vendim mbi fajësinë ose pafajësinë e tij apo dhe mbi ekstradimin e Ervin Matës në Shqipëri. Dhe për të folur për këtë zhvillim dhe shumë zhvillime tjera, kam kolegun Artan Hoxha. Artan, kënaqësi të kem në studio. Po, përshëndetje. I pritshëm apo jo ky vendim, se u surprizove pak ta kur po diskutonim. Surprizove. Duke njohur sistemin e drejtësisë në Brazil. Po, me sa duket ose duhet treguar që ke kursyer Ervin Mata atje. Çfarë kuptimi? Ose avokatët kanë marrë, po sepse Brazil ka një gjë dhe drejtësia në Brazil është jo se s'ka drejtësi, po është pak e shtrenjtë. Okay. Pra atje diçka që nuk e ble me lek, e ble me shumë lek. E ble me shumë para, normal se të ka s'kanë më me dhe ta. Gjithsesi, ky është një vendim test që ka bërë mbrojtja e Matës atje, për të provuar edhe sistemin. Sistemi ka rezistuar, nuk e ka pranuar elementet që ata kanë kërkuar, pra të japi minimalisht një masë sigurie më të butë, kjo është synimi i parë, dhe pastaj nga masa e sigurisë më të butë i ke mundësinë të arratisë shkosh diku tjetër, sepse ai ka hyrë, ai ditë se çfarë pret nëse vjen në Europë. Gjermani ose Shqipëri, po. Me proceset që janë në hetim apo në gjykime sipër. Kështu që autoritetet braziliane sigurisht edhe në momentin që kanë kapur ata, ai mori vëmendje atje, bë e bujshme, nuk është një arrestim që kaloi pa zhurmë. Po, patjetër. Pra, edhe ata i kushtuan vëmendje dhe kjo sigurisht i krijon probleme, se sa më shumë vëmendje të ketë, aq më shumë problemesh me drejtësinë që ti mund të përfitosh një vendim në favor. Fakti që studio ligjore që ai ka kontaktuar në Brazil, ka tentuar të ndryshojë masën e sigurisë, dhe pastaj të përfitojë me të gjejë në shkelje afatet. Ai janë dërguar dokumentacioni nga Shqipëria brenda 40 ditëve, siç e ka ligji apo jo. Të dy ato janë rrëzuar si kërkesa, sepse dokumentacioni nga Shqipëria ka shkuar, së pari, dhe së dyti është pikërisht elementi që nuk është cilësuar si një mundësi për autoritetet braziliane që t'ja ndryshojë masën e sigurisë, qoftë edhe ata kanë dhe atë vendosin e zyrikut, pra që të gjurmojnë çdo lëvizje, por gjithsesi Brazili vend shumë i madh, edhe ka shumë hapësira dhe mundësira për të operuar, por në rastin konkret gjykata e ka vlerësuar të drejtë kërkesën e prokurisë atje për ta mbajtur në izolim, dhe ata kanë shumë mirë parasysh me kë kanë të bëjnë. Ata e dinë se kush është personazhi që kanë përballë. Kështu që në këto kushte gjykata e ka rrëzuar kërkesën e Ervin Matës, dhe sigurisht deri në pritje të vendimit për ekstradim, për kemi parasysh vendimin e ekstradim zgjat pak, sepse janë të gjitha shkallët gjyqësore dhe pastaj pritet urdhri i ministrit të drejtësisë, është ai që jep përgjigjen finale. Kështu që deri në atë moment betejë atje ligjore ka për të vazhduar, ai do ta testojë prap sistemin që të pengojë ardhin e tij në Shqipëri. Por thash me publicitetin që u bën në momentin e arrestimit, me dokumentacionin që është dërguar nga Shqipëria, po dhe nga vendet të tjera, Gjermania. Ata e kanë të qartë se me kë kanë të bëjnë, po ka Gjermania, ka Spanja, është që ke më ndalikuar situatë. Kështu që në këto kushte, kjo është një betejë që do zgjasë. Duket që Mata kërkon të ta pengojë ekstradimin, pra po e dëshmon qartë. Ardhja e tij në Shqipëri edhe duke patur parasysh dhe akuzat do të vinë një situatë
jo të favorshme, duke ditur edhe se si kemi ne burgjet në këto momente. Keni parasysh që kemi shumë personazhe interesante aty në burgje. Gjithsesi, por nga ana tjetër dhe Brazili nuk e di saktësisht në çfarë burgu po vuan, por edhe në Brazil ka Sao Paulo është, për shëndet Sao Paulo ka burgje që janë burgje si them më të pranueshëm, pastaj ka burgje në masë, sepse sidomos krimin e rrugës Brazili e ka shumë të evidentuar dhe të theksuar dhe ai është një problem shumë i madh dhe një pjesë i kontingjent goxha i rëndësishëm që ndodhet në burgje janë pikërisht personazhe që vijnë nga krimi i rrugës. Dhe burgjet në cilën ata mbajnë në Brazil janë burgjet që nuk i plotësojnë, nuk afrohen standardeve europiane të vuajtjes dënimit apo të qëndrimit në arrest. Gjithsesi, nuk ka dalë në gjykim në sa diun struktura ku ka qenë e Vismata, të paktën një nga proceset, sepse besoj që me të dhënat që kanë ardhur nga rritjet e kriptuara, prokuroria do ta çoj me nëndarje atë dosje ose me fraksione. Okej. Por do të ngelemi në pritje të një vendimi që do të vijë nga autoritetet braziliane. Sigurisht që ardhja e matës në Shqipëri pastaj ndryshon shumë gjëra. Sepse do të kemi një situatë tjetër, plus dhe mundësinë që ta thyejnë ose ta bëjnë në një bashkëpunëtor të drejtësisë. Gjë që personazhet të nivelit që ke vështirë. Sepse ta gjithmonë kanë një gur rezervë dhe mendojnë që ai asin në mëngë që kanë diku do t'i shtojë dhe prandaj nuk ka nevojë të kalojë te pjesa tjetër. Okej. Pra do jetë interesante kjo periudhë tuaj. Do jetë gjatë. Do jetë periudhë gjatë. Por domethënë çështja aty ka shkuar në një betejë ligjore. Dhe betejë ligjore i ka shkallë, nuk janë ashtu në shkallë. Tash atje merr kohë dhe vendimi i ministrit. Firma, më saktë. Pra, nëse e miraton apo jo vendimin e gjykatës. Kështu që deri në atë kohë, kjo është një çështje që do të presim se si do të shkojë. Okej, faleminderit për këtë komentar. Ndërkohë ndalim pak te një zhvillim, një problematikë të madhe që ka ndodhur këto kohë, por kulmoi me Durrësin. Çfarë po ndodh me postat në Shqipëri? Në fakt është një rasti i fundit që ka ndodhur aty mos gaboj para 10 ditësh. Pra, por shërbeu ky rast për të marrë në tërësi problematikën që ka posta shqiptare. Dhe ka kaluar gjithmonë, kemi evidentuar raste, por nuk kemi marrë pastaj me fenomenet. Në fakt kemi të bëjmë me një sistem, me një fenomen, jo me rastet izoluara. Sepse kështu ai kanë paraqitur si rastet izoluara. Posta shqiptare në vetë ka atributet e një banke. Dhe sasia e parave që qarkullon është goxha e konsiderueshme. Ke parë dhe për disa kohë ata u bën tabel qitje dhe grabitjeve që bënin filalet e postave. Se mos që shpërndanin pensionet dhe. Po të parasysh që numri i pensionistëve të vendit është goxha i madh. Dhe një pjesë e veprimeve dhe një pjesë e veprimeve që bën posta janë të mëdha, përfshirë deri veprime që kanë bëjnë me kadastrën dhe me tatimet, atëherë bën që tek posta shqiptare të kalojë një sasi e madhe paraje. Ndryshimi i postës me sistemin bankar është sistemi bankar që profilizuar për të marrë me këtë lloj aktiviteti. Kurse te posta, meqense është parë si një ndërmarrje publike, e cila her pas here stafi aty nuk është e përzgjidhet se kalon disa kritere, por emërimet bën dhe emërime politike, dhe emërime me mik, dhe emërime me ndërhyrje. Pra, dashur për dashur aty është krijuar një lloj bërthame. Kemi një pjesë të stafit që ka një kohë të gjatë që shërben aty, dhe një pjesë tjetër është kjo pjesa që shkon me emërimet her pas here që bën me ndërhyrje politike. Tani, pse është bërë shqetësuese ky fenomen? Sepse kemi patur raste dhe të mëparshme, se mos të shqiptarëve që marrin pensione për qëndrojnë jashtë vendit. Të cilët vinë një herë në vit, një herë në 2 vjet, një herë në 3 vjet. Deri në 3 vjet duhet të është ajo, duhet të afatir 3 vjet, po. Dhe kur vinë, rasti i fundit që pash në një nga para, mos gaboj shumë se para 3-4 javësh, ishte një person i cili kishte marrë pensione për gjithë njerëzit në lagjen e vet. Po pa pritmazi kishte ndodhi hall aty. I kishte marrë ato lekët i kishte çuar në një drejtim tjetër, dhe kur shardh pensionistë thoshte shikoj ai ka qenë gjithmonë korrekt, po këtë rast është korrekt.
Tani, dhe lekët ja kërkonin postës. Ndërkohë, posta thoshte ne ja kemi dhënë personit që i tërheqi, edhe ai kishte qenë punonjës i postës, ë. Pra, to janë raste sporadike kur ata marrin sasi të parave, pra përfitojnë nga pensione apo thash nga pagesa të tilla. Por problematika më e madhe është me raste ku kanë lëvizur sasi të mëdha parash. Dhe sasi të mëdha të parave lëvizin në bazë një sistemi që është krijuar. Një postë qendrore ka disa filiale. Në rastin konkret, ne kemi postë në Durrës. Por ka dhe filialin e Shijakut, ka dhe filialin e Krujës, pra që varen nga postë. Pra, jo bën ndërveprime me këtë. Dhe në këto raste është vërejtur që është krijuar një sistem, duke filluar të artarja, të shef financës, dhe i kulmonte deri tek drejtuesi. Por, duke qenë që pjesa poshtë qëndronte vazhdimisht, dhe ata i dinin edhe rregull, ata dinin dhe si funksionon sistemi. Çdo operator ka një zonë të vetën. Dhe në zonën e vet ai e di që unë kam në këtë zonë, po marr një shembull 100 pensionistë. Nga këta 100, 60 janë jashtë. Dhe ata vinë periodikisht, një herë në vit, një herë në 2 vjet. Dhe ti e di që llogaria e tyre është si këta peshkaqenët e bankave. Që e din që llogaria që nuk lëviz është e fjetur, dhe aty hyjnë i marrin parat, dhe pastaj kur vjen personi se ai ka lënë në garanci, dhe kur ti duhet, mund të duhet pa pritmosi, dhe vjen dhe gjën të boshatisur. Ndërkohë, personeli i brendshëm e di që këto llogari qëndrojnë të fjetur, dhe ato shkon e sulmon. Sepse mendon që ata mund të zgjasin në kohë dhe ai ka mundësi ta rikuperojë atë para që kanë nxjerrë, mund ta vënë në funksion, ta rikuperojë dhe ta rikthejë prapë në llogarinë e bankës. Tash këto janë veprime që nuk bëhen pa krijuar ti një sistem të brendshëm. Sepse edhe te posta, edhe te banka, njerëzit që janë aty ose si thëmë struktura, është bërë ditë që ata të shërbejnë si filtra për të penguar pikërisht veprimet të tilla. Pra vjedhje nga brenda. Në rastin e postës, tash posta është komandë publike. Emërimet bën nga qeveria. Në zonat caktuara ka ndërhyrje të deputetëve dhe deleguarëve të zonës që çojnë një drejtues atje. Dhe e ka ndarë të gjë, e lën nivelin drejtues me nivelin teknik, pra e kanë të diferencuar. Tani, pse i quhet si problem? Sepse asnjëherë nuk është hetuar seriozisht për të goditur këtë fenomen. Dhe për të bërë të mundur që ta parandalohet, sepse aty me të vërtetë goditen shtresa më vulnerabile. Pensionistët fiks. Ku kam më? Pensionistët edhe t'ja vanosh 4-5 ditë ke fikur derën. Jo më pastaj ta futesh në këto ulli dhe pastaj thon shkon gjykatë dhe zgjidh me gjykatën. Dhe hajta zgjidhesh me gjykatën. Ose posta nuk mban përgjegjësi për dëmin që është shkaktuar, se është shkaktuar në personeli vet. Nuk është një dëm që është shkaktuar nga shkaqe të tjera. Tani kthehemi te rasti konkret, pse më tërhoqim vëmendjen. Rasti konkret. Veprimi që krijon si ishte veprimi i prokurorit të Durrësit, nuk është veprimi i SPA. Kujt takojnë Durrësi në këtë rast, sepse kjo ka një histori shumë interesante. Se ka patur një denoncim nga brenda për këtë fenomen. Dhe çuditërisht denoncimi nga brenda dhe kontrolli dhe auditi ka kërkuar drejtoresha që ishte arrestuar. Do të thonë, ka kërkuar sepse ka marrë detyrë mos gaboj do të ketë 7 muaj, jo më shumë. Drejtoresha tjetër para kësaj është deputete e Kuvendit të Shqipërisë. Që është? Është mos gaboj Etleva Bodini. Okej. Pra, drejtuese para kësaj, prandaj thash është post. Post politik aty. Dhe drejtori i madh i postave besoj ti di se kush është. Etien Xhafe. Tani çka ka ndodhur? Prokuroria ka ndërhyrë në një moment dhe thotë që ka gjetur një abuzim i cili shkon diku tek 690 milion lekë të vjetra apo 700.000 euro. Po. Dhe baza kryesore e asaj që ka bërë prokuroria e Durrësit, ata janë referuar edhe deklarimeve që kanë marrë, sepse shkapur është ndaluar pra drejtoresha, shefi i financës dhe arktarja. Pra duket sigurisht gjithë piramida. Po. Mi pa ato të treja nuk janë unison. Pra nëse të ishin unison, po kishim kapur. Problemi është që prokuroria është përqendruar në mendjen e parë dhe në pamjen e parë duket e besueshme ai thotë prokurori, te drejtoresha. Thash që ka vetëm 7 muaj që ka ardhur.
mos gaboj Elisabeta Mataj. Dhe e akuzon atë që është ajo përfituese e kësaj shumë parash. Dhe për ta bërë më të besueshme narrativën, prokuroria ka gjetur edhe mënyrën pse i janë dashur parat dhe ku i ka shpenzuar parat. Leva Mata. Dhe është marrë me faktin që ajo ka shkuar në kazino sa herë ka hyrë dhe ka dalë në kazino. Që në pamjen e parë, çdo qytetar kur dëgjon këtë narrativ, e merr 100% besueshëm. Pra që shiko parat, nga lut në kazino. Nga lut në kazino. Ne dim perceptimin që kemi ne dhe për zyrtarët, dhe për politikanët, dhe për persona publik me kazinon. Inshallah u bjen më pak lek, që të humbin më pak, se sa më shumë u bjen, aq më shumë humbin. Tani, dhe kjo narrativ duket se e kompleton historinë. Pra, e kemi kapur demin për brirësh. Parat i ka marrë drejtoresha e re, që se ka ardhur, dhe këtë gjë, ai thot e mbështet arktarja, e cila thot që unë e kam dhënë parat shef financës, dhe shef financës thot që unë e kam çuar drejtoreshës. Me po, nga kontrolli i kamerave, ka rezultuar që parat, pra duket ku shkon i merë shefe financës, e cila është një punonjëse e vjetër, gati mbi 3 dekada, që e vjen mbi sistemin atë. Dhe është në pamje kur ajo shkon i merë të arktarja. Pra, shefe financës është në rastin konkret është Valbona Duni dhe shkon i merë të arktarja Paula Danaj. Pra, kjo është i filmuar në kamerë. Tani, kemi 12 raste, si që prokurori ka evidentuar se e ka hyrë e ka dalë në kazino drejtoresha, dhe ka shënuar të kërkesa për gjykim, se është prokurori është pala tjetër, por gjithsesi gjykata e që vendos. Por mënyra e thashë dhe publikimin media të e mëri goxha vëmendje. Mori shumë vëmendje si ngjarje. Dhe jo më kot, sepse thash, problemi me posta shumë i ndjeshëm. Shqiptarët kanë shumë punë me posta. Tani, nga kamerat e sigurisë, në 12 episode, që shefja e financës Valbona Duni, shkon të arktarja Paula Danaj, është e filmuar, dhe shkon e merë parat aty, pa me kanë dalë, besoj e ba më të emë në këlluar. Besoj edhe mund t'i kemi, mendim në rëgjës, mund t'i kenë gati. Është e filmuar ky si episod. Pra në 12 raste, në shojmë shefin e financës, Valbona Duni, që shkon tek arktarja dhe i merë parat, dhe del nga ambienti. Tani, shefi financës sot, unë parat i kam qohet e drejtoresha. Mi po pamjet filmike, drejtoresha, paktën si shtot prokuroria, e kapin në një rast. Dhe aty thuhet që shefi financës ka hyrë në zyrën e drejtoreshës, dhe mbas një orë ajo ka dalë me një qese transparente, thot që nuk evidentohet qartë se që ka t'i brenda, por që gjithsesi aty dyshohet që janë parat. Tani, si është e mundur, ne shohim, ajo që ne kemi parë në kamerë, si themon është i pjesa, ne shohim pjesën e dukshme të hënës. Pra, ne po shohim shefin e financës që ka shkuar të arktarja dhe ka marrë parat. Po nuk shohim pjesën e errët, pjesën e hije, që se ka kapur atë. Më është vetëm një episod, tani në 12 rastet kjo i ka marrë, i ka grumbulluar dhe pastaj e ka çuar në një rast drejtoreshës. Nëse këto i dinin që drejtoresha po abuzonte, sepse ato para janë parat e filialeve të Krujës dhe Qiakut. Pra, normalisht ato parat do të kishë shkuar atje. Dhe tjetra, si është e mundur që këto para janë marrë në të formë, sepse ka një protokoll se si funksionon posta. Pra, e para, se si lëshohen urdhët të xhirimet, e dyta, se si kryen urdhët të xhirimet, e treta, kush e bën tërheqjen e parave. Posta, mbi të gjitha, e bën me kompani sigurie. Sepse qarkullon vera monetare, po makinat blinduara, po si banka. Po për fik si banka. Pra tani, si është e mundur që këto para kanë shkuar e markesh, është asi e madhe parash. Tani dakord arktarja është vënë në presion. Po shef financës. Ja rrëshkiti një herë drejtoresha, po herë të tjera. Po marrim rastin që i merr drejtoresha. Po këto s'marrin gjë këto poshtë. Si e firmosin këto, si e kalon? Posta ka një standard, një protokoll të përcaktuar se si bën veprimet. Dhe për të parë që kjo histori është thjesht një çështje kemi të bëjmë me çështje që ka të bëjë me vjedhje,
Nga më në fund e kemi dhe video tanë, po, më dëshorë, po, i kete këtu përballë. Pra në video Ja, tani kete këtu përballë, tani. Po, e shojmë shefin financës që shkon të arktare. Atje merr parat dhe ikën. Tani, çka ka ndodhur te pjesa që ne nuk shohim? Çka ka ndodhur aty? Ti kene info çka ka ndodhur? Se prokurori e ka mbuluar me faktin që ka hyrë ka dalë kazino ajo. Po. Iku e pjesë. Ka hyrë ka dalë kazino. Tani, kjo hyrje dalë në kazino, i ka bërë, kur u bërë drejtoresh, i ka bërë dhe më përpara, e ka mënyrë jetese. Po. Në vetvete, hyrje dalja në kazino... Nuk është vepër penale. Nuk është etike, po nuk është vepër penale. Po. Tani, kthehemi te hetimit, sepse më thash, ai që më shqetëson mua, po e marr këtë si raste, më shqetëson fenomeni që është fenomen, po, realisht është fenomen që... Është fenomen, nuk di, domethënë, fjalë kryesor, po si mos e ke patur një herë këtë problematik. Dhe denoncimet që na kanë ardhur nga qytetarët janë vërtet shumë shqetësuese. Se të shkosh tash ti shkosh dhe t'ja marrësh pensionistit, është si puna atij që vollon tendën e mushkonjave. Pra tendën e helmit të mushkonjave. Mushkonja është një insekt që jeton me gjakun e njeriu. Ti shkon i vjedh tendrin ati insekti që thith gjakun. Pra kemi shpikur një monster që shkon e thith gjakun dhe mushkonjës. Që është super arritje në vetvete, po të shikosh. Por, a në fakt thith helmin e mushkonjës. Edhe në lënë e më mushkonjat për balë. Tani, në rrasë konkretit, mos në ndodhi si më mushkonjat. Kjo gjë duhet ketë një jetim. Ata kanë disa struktura brenda, kanë një standard brenda, se si veprohet. Kanë një procedur, kanë një protokoll. Dhe kjo është gjë që duhet godasim fenomenin. Në rastin e Durrësit kemi një problematik tjetër. Kemi dhe një luftë politike të brenda. Mes stafit që ka qenë, tash ishte drejtoresha e fundit është bërë deputete. Dhe kësaj zonje që ka ardhur aty. Dhe posta Durrësit është posta e rëndësishme. Mos Tiranës është shumë e rëndësishme. Dhe qarkullon sasi shumë të mëdha parash. Tani vim të thash te kjo pjesa. Të e marrim mirë që në faktin, po ecim me teorinë e Pitagorës, e marrim të mirëqen. Pra e ka bërë drejtoresha. Ore këto tjerë, çka kanë bërë? Te këto s'kan bërë kallëzim, as denoncim, s'kan dhënë as gjurmë. Por në pamje dalin këto. Gjykata në vendimin e vet ç'a bën? Jep arrest me burg për drejtoreshën, arrest shpije për këto dy zona të tjera. Thënjet e tyre prapë nuk përputhen me njëra tjetrën. Sepse thash, vetë sistemi është krijuar me shkallë që diku të kapi. Nëse ti arrin që ti kompletosh të gjitha shkallat, atëherë ti po bën vjedhjen e përkryer. Se ti je duke punuar si mall babës aty. Vin parat në thesari i shtetit, i merr i fut aty dhe i shpërndan ku do ti. Dhe ti e menaxhon pasaj se ti e di ku janë pikat e dopit. Unë po them vetëm parat që shkojnë te kadastra për shitjet e banesave, janë sasi shumë mëdha fondesh. Që kalon gjithë nga posta, po. Nga posta. Para që shkojnë për drejtorie tatimeve, po ashtu të njëjtit procedurë, po ashtu janë sasi të mëdha. Dhe prandaj grabitjet apo vjedhjet në post, se grabitjet janë këto që janë bërë nga jashtë, po vjedhjet e brendshme kanë qenë në sasi të mëdha. Tani, themi të raste konkret se më bëra kurioz për të parë se do të shpjegoj dhe rastet e tjera. Pra, drejtoresha ka ndërhyrë në dhjetor. Ka marrë detyrën? Në dhjetor ka marrë detyrën dhe si dhe mund ka ndërhyrë në rutinën që kishte puna aty. Ka mësuar si punohet. Dhe ka kërkuar t'i bëhet kontroll dhe ka thirrë auditin. Ka ardhur auditi, ka gjetur shkelje. Është njoftuar drejtoria qendrore dhe burimet njerëzore, që shikoj janë gjetur këto shkelje. Si do të veprojnë? Sepse në vetvete, drejtoresha, edhe pse është titullar i institucionit, shefi i financës është njeriu teknik, ajo i di. Po. Tani, prokuroria aty ka sekuestruar shkresa, unë kam parë disa shkresa shumë çuditshme, po do të shohim thashë më tej se si do të vazhdoj. Dhe shkresa të cilat pretendohet që nuk janë firmosur nga drejtoresha, është shumë në laborator ajo. Të firma duket e ngjashme. Pra, janë bërë veprime që s'kan patur nevojë për firmën e drejtoreshës, dhe ka bërë dikush tjetër atë. Kjo është një provë shumë e rëndësishme që prokuroria dhe gjykata sidomos do ta kontrollojnë. Tjetra, ideja është, thash që t'i marri drejtoresha, to sasi kaq të mëdha nuk më marri vetëm. Nuk arrin dot t'i marri vetëm. Pa lënë gjurmë, pa lënë dëshmitar. Nëse o janë të treja pjesë e sistemit,
Sepse pamje tregon që artarja i nxjerr lekët. Shef financës i merr parat. Dhe pastaj filmi këputët. Kamera nuk kap, po e thotë kam çuar atje. Nga 12 raste një herë del atje. Atëre, a kemi të bëjmë me një fenomen, me një vjedhje sistematike, e cila mund ta çojë në shumë të mëdha se kaq? Që mund shkojmë në shumë se 700.000 euro? Po pikërisht po them, është sistem. Është sistem që ka ndodhur aty. Dhe kush e ka bërë? Kjo është, e di që më kujton kjo thimi rastin e asaj qelisë bukur që ndërëm ne bërë? Po. Që bëj lufta, shiko se kjo nuk është tani, po kjo është para kësaj datës, para kësaj datës tjetër. Në fakt është sistem, dhe në rastin konkret, se cili mundohet t'ia fusi, shiko se ka kjo dëresh, po, ose mund se kjo dhe e tjetra që është deputete, po se mund t'jetë dhe një tjetër para saj. Sepse... Pa nuk është individi, është, si thotë Rama, është sistemi që e bën individi. Pra, shef financës ka 30 vjetë aty. Po. Pra, është një njëri që njeh mbajnë e gishtë, kushdo që vjen, nuk punon dot pa të. O do bashkëpunoj me të, o do kërkoj largimin e saj. Të kërkosh largimin e saj do thotë prish sistemin. Dhe prandaj e shoh dhe ndërhyrjen në prokurisë, masi ka të gjykata. Një ka lënë arrest në burg, të dytë ka lënë arrest shtëpi. Ekuivalent është dhe arresti shtëpia. Po. Është ekuivalent. Por në fazën që duken letrat dhe provat që kemi parë deri tani, pra është ka diçka që kërcet dhe që dyshon. Që ka bërë drejtoresha e vetme, prokurori e mbuloi me kjo shkon kazino, u bë fakti kryer. Por nga ana tjetër, ka dalë avokati i drejtoreshës dhe thotë, ore, standardi i jetesës që ka shefi financës, pasuritë e tunshme, pa tunshme që ka ajo, nuk i justifikohet ndot me rrogën çmerr. Pra, e çon çështjen drejtimi pasuror. Dhe kjo është një situatë tjetër. Por thash, ajo që është shqetësuese në këtë rast, dhe unë mendoj që posta qendrore tashmë duhet të bëjë një hetim të thelluar, të brendshëm, po. Që të godasi këtë sistem, sepse po e shohim gjithandej. Është joshje shumë e madhe ku në zona, sepse posta është, pra, merri të gjitha bankat të Shqipërisë nuk e kanë shpërndarjen kapilare që ka posta. Institucioni që ka më shumë filiale në Shqipëri. Nuk e ka asnjëri shpërndarjen kapilare që ka posta. Dhe prandaj po them që ti duhet godasësh sistemin, fenomenin. Sepse nuk je i besueshëm kur po godet vetëm thashë herë. I mori artar që e lëshoi. Okej. E mori shef financë, dhe çoi të drejtoresh. Po mirë, për çka ke firmosur ti aty? Kur ti e di që nëse drejtoresh është duke bërë vjedhje, ti e di që je pjesë e procedurës, se ke hedhur firmën. Po e heq rastin unë, pra kur është firmosur dhe në emër drejtoreshës, sepse dalin firmat që janë të ngjashme. Po kjo është çështja e hetimit, ne do ta shohim se si do shkojë. Thash, nëse duam të godasim sistemin goditet duke e goditur nga A-ja te Z-ja, pra nga pika fillestare deri te pika fundore. Sepse aty është krijuar, thash, një sistemi tërë, duke përdorur të dhënat që ata kanë, ata kanë të dhëna gati sa patronazhistët. Ai di lëvizjet e një qytetari, sa e vjen të rejt pensioni, ku e tërheq çfarë poste dhe çfarë filiali të rejt. Dhe nëse s'vjen vetë, kush vjen? Se është firmosë. Po, është prokura. Pra, ata i kanë të gjitha në sistem. Kanë pagesat që bëhen për agjencitë e tjera shtetërore, kanë kohën kur bëhen dhe ai mund të lëvizë, shiko. Vetëm me ditë, me pak ditë, po të tërheqësh 20 si parash për 100.000 apo 200.000 euro, dhe të shkosh në bursë me to, në këmbimi valutor, ti ke nxjerr një fitim të mirë. Ti e di pse bëqeshëm. Pra, i tërheq parat të premte. Se kemi një rast që e të dy e njohim. Pra, i tërheq parat të premte, është shtunë dhe diel, luhatet, gjithmonë në fundjavë luhatet valuta, dhe të hënën, ato para i rikthejnë prapë, ndërkohë ke nxjerr pjesën e fitimit. Okej, mund t'jetë edhe 1.000 lekë, 2.000 lekë. Ne kam bërë komandi private. Pra, ku merrnim rrogën. Të bëqeshim të dy se... Kishim një në atje që i merrte ajo, në i shtytet se thoshe shikoj janë bankat mbyllur në fundjavë. I kalon të i gjiro deri te dollari poshtë, nxitet sa lekë për vete, na jep, ne lekë do i merrim çik me vonesë. 4-5 me vonesë. Ishim mësuar. Shiko, ai nuk shkon të lunë në kazino. Ja. Ajo thjesht kishte i lidhje tek dollari aty, tek pika e këmbimit valutor, luante me bursë. Si me këmbim valutor. Kap çat kapësh, po të luhatej shumë qarje saj, po të luhatej pak, do fitonte më pak, po gjithmonë do fitonte. Pra, thjesht ajo kishte një thes të cilin e vinte në përdorim dhe pastaj e kthente mbrapsht. Posta e ka jo thes. Ka kamion. Derisa ka blinde,
Po. Flasim për shumë të mëdha. Dhe ki parasysh që në qytetet se posta ka dhe shpërndarje aty ku kanë qenë komunat. Në çdo pikë Shqipërisë ke. Se me që ma nëzori këtë pjesë në komunën, se jemi të reforma e fashur po bë tani. Dhe me që unë jam të rrem, po thoj gjithkohës. Se nuk kemi shumë kohë, kemi një temë tjetër, kështu që. Edhe mbylla këtë pjesë, po. Kjo pjesa e reformës territoriale, kur bëra në parë që përshit 380 komuna, në fakt aty ju dhe dërma fshatit. Dhe ta që rrinin ati se merin atë rogën, po çdo komunë kishte minimumi 30-40, minimumi, më të voglet së mëdhajt kishin personel shumë të madh. Pra, me komunat dhe boshatisë fshatit. Në qoftë se do i fushim edhe një fusim një përdaf tani këtyre qytetet të vogla, i ketë boshatisur ato. Edhe kur të kujtohen ata për mandatin tjetër, atje këndon gjyqe, se s'ka ngelu këmbë njeriu. Dhe gjithë popullsia po vjen në ulësirën perëndimore. Dhe ne kemi një Shqipëri të mbipopulluar, me problematikë shumë të madhe në ulësirë, dhe gjithë pjesën tjetër të vendit që është më shumë se 70%, e cila është pothuajse e braktisë. Kështu që të themi në fjalinë e fundit, kjo është një çështje që është në hetim, do të vazhdojë nga prokuroria, por thash posta qendrore do ta marri, sepse vetëm kallëzimi që ka bërë kallëzim kjo drejtoresh e postës vetë aty, para se të ka kërkuar audit. Dhe auditi ka ardhur, por erdhi prokurori kapi pikërisht drejtoreshën. Por kjo duhet bëhet një shembull një herë mirë. Goditur fenomeni që të goditet i gjithë si fenomen, sepse është problematik nga Konispoli edhe deri në Baremcur. Se thash, posta është në Shqipëri ka atributet e një banke. Dhe është bankë publike, janë parat e buxhetit e thesarit shtetit aty, që shkojnë. Dhe nuk mund të menaxhohet ajo në këtë formë. Kur ti her pas here, unë nuk po them rastet kur ato që vinë me narkotik nga jashtë, po paktën këtu brenda që janë parate, janë shtresat më vulnerabël. Aty marrin parat asistenca, marrin këta që kanë të smur. Pra, të shkosh të luash me parat e tyre, është fiks ajo që i vodhën në tenderin e ilaçit të mushkonjave dhe na la mushkonjat peshqeshme. Kështu që dhe në rastin konkret, pikërisht kjo gjë duhet bërë. Urojmë që zoti Xhavaj që na ndjek besoj të reflektojë të bëjë një verifikim. Mos jetë thjesht një çështje politike. S'ka nevojë verifikime kanë bërë ata, po s'kan marrë masa. I ka i raportet. I ka ta ristrukturohet, ta shkollimi e postën. I ka raportet aty. Por që ky të mos jetë një episod i shkëputur dhe të kalojë thjesht një betejë politike mes të njëjtit krah, se janë të majtë në Durrës, djathtë s'kan ngel. Beteja është në Durrës, pra, beteja kështu Ka dhe betejë politike me saj, nuk është thjesht një çështje administrative. Nuk kemi të bëjmë thjesht me një lidhje të shpejt, na duhen ca lekë edhe domethënë. Jo, është më sistematike, është më e shtrirë, është më e sofistikuar se kjo që ka ndodhur. Gjithsesi, kjo është një çështje që sapo ka filluar dhe do ta shohim. A do bashkëngjitet kjo? Pastaj kjo është detyrë e postës për ta luftuar sistemin. Shkojmë në shumë pak publicitet për ndruar temë dhe rikthehemi sërish.
Jemi kthyer sërish, jam sërish me Ertan Hoxhën, por e mbyll kapitullin e aktualitetit, do një të dalim tek sporti. Tan ishe në Sloveni, pe Dinamon, sot është Egnati me Celian, ndërkohë po ashtu kemi prap Dinamo ndeshjen e kthimit, tani thuaj pak ekipet shqiptare si duken. Në fakt ndoj që skuadrën dhe në Astana, në Kazakistan. Po. Kur hodh shorti mi vështirë me skuadrën shqiptare, pa diskutim që ishte i Dinamos. Nga emrat. Apo ecën në fush pastaj? Jo thjesht nga emrat, Astana është një skuadër me eksperiencë, përveç rastit parë që ka hyrë për herë të parë në Kupën e Evropës. Ky është rasti i dytë që i ndodh që eliminohet në tur të parë. Në gjithë rastet tjera ata janë grupe, më të kanë kaluar grupe, dhe në grupet e Champions League-s. Plus që kampionati i Kazakistanit është në mesin e sezonit, që ata janë në formë, janë duke luajtur. Ndërkohë, skuadrat shqiptare, që unë se kuptoj asnjëherë, luajnë gjithë vitin, përdorin lloj marifetesh, bëjnë hile, blejnë, shesin, që të vënë në Evropë. Kur vënë në Evropë kanë prishur skuadrën. Tani për çfarë shkon në Evropë? Po prishin skuadrën. Rasti i Vllaznis është unikal. Të ngelesh me 13 lojtarë, se ti jeti mërë në akademia. Për çka ke shkuar në Evropë? Shkon pastaj gjithaj emri i madh, pjesa dërmuese e Kosovës janë tifoz me Vllaznin. Edhe më poshtë Marisheve. Po ka një skuadër shqiptare që ajo që në Kosovë janë tifoz, janë me Vllaznin. Nuk po them gazetar, po them qytetar. Dhe ti çon skuadrën të psoj humbje historike atje nga Malisheva. Që ka vetëm 2 vjet që luan në Evropë. Dhe herën e parë po rapten me 0, mos e bëj sarap. Vitin e kaluar psoj katastrofë. Dhe ti tani shkon e bën këtë gjë, se Malisheva në tur 2 ka mundur 2-0 Hibernians, të Skocisë. Po. Edhe pse kishte një çik fat brenda, po ata luajtën, guxuan në fund dhe i bën dhe golin e dytë, ta shohim se do shkojë atje. Se 2-0 është rezultat shumë i mirë fakt. Po. Por ti nuk mund të ta çosh gjithë mundin e një viti, gjithë sakrificën. Në pikën finale, aty vin para, se në Shqipëri s'ka të ardhur atje, ne nuk kemi ligj për sportin. Pra në pikën finale ti shkon i papërgatitur. E njëjta gjë Elbasani, ikën shumë lojtarë. Elbasani kishte, edhe pse bielorusët janë në sezon e sipër, pra janë në formë, por kampionati i tyre ka rënë ndjeshëm që nga momenti kur ata u penalizuan, nuk luajnë më në Bielorusi dhe shikoi skuadrat atyre që nuk e kanë më impaktin në Bate Borisovi ishte grupet e Champions League-s. Po. Tani ty të vjen Bate Borisovi vend e parafundit. E kishin mundësi një penallti të ndar, se edhe mund ta kishin kaluar. Tani kthehemi te Dinamo, kur i ra shorti, u tha që kundërshtar është shumë i fortë. Edhe pse filluan të thoshin që shikoj se ata kanë ca probleme financiare. Astana është simboli i kryeqytetit kazak. Unë se kuptojmë si kanë futur në Europë ata, se Uzbekistani që është më afër, luante kampionat botëror. Po. Luante për Azinë. Dhe kazakët që Astana është Mongolin ka më afër andaj, e kanë futur në Europë, edhe klima edhe s'ka lidhje fare. Stadiumi dhe këto ishin shumë mirë, madje Dinamo se shkoi një ditë përpara, se duhet të shkonte zakonisht, shkoi vetëm për shtat me klimën dhe ata e çuan në një fushë servitore që ishte me ajër kondicionuar. Okay. Ishte për verë dhe për dimër, ajo ishte me ajër kondicionuar. Pastaj stadiumi po ishte i gjithë me ajër kondicionuar. Sepse aty është vera shumë e nxehtë, është step, edhe dimër është shumë i ftohtë. Dhe zakonisht në Kupën e Evropës ata luajnë dimër. Dhe prandaj stadiumi ishte mbuluar po. I tillë. Pra, po ta shikoj se kundërshtar, ai mbase nuk ishte në formën që ka qenë vitet e tjera. Po nuk mund të thuash se nuk është kundërshtar i dobët. Nuk ishte për prapë vend tret, po i shikoj ndeshjet e fundit. Vend tret janë dhe mund gjiten edhe më lart. Pra, mbase ata nuk ishin në nivelin e garës që ka kampionati kazak, sepse kampioni i Kazakistanit vitin e kaluar luti me Real Madridin. Po. Dhe u ankuar Reali që po e çonin 6.000 km larg. Imagjino Dinamo tranziti Dinamos nga këtu në Stamboll, prit sa duhet pritur dhe pastaj duheshin 6 orë udhëtim për të shkuar deri në Astana. Pra kjo është një stërmundim tjetër dhe i kosto për klubin, se i ra shorti shumë i lartë. Tjetër, skuadra në Astana kishte 4 lojtarë kroat, 1 lojtar serb, kishte lojtarë kombëtarës së Kazakistanit dhe kishte lojtarin s'po vjen emri tani Basic, lojtari mesfushori i Bosnjës ishin kampionat botëror. Po. Ai në Elbasan erdhi drejt nga kampionati botëror. Kishin ndruar 2 ditë në Bosnjë edhe drejt në ndeshje. Pra, ata kishin sulmuesin, ai vërtet është në mosh Tomasov, kroati, po ishin lojtarë shumë, pra, jo si skuadër. Kishte edhe mënyrën e lojës, edhe sistemin që e përdorte,
edhe si them kimia që ishin lojtarë me njëri tjetrin, duke që ishte një skuadër më stabilizuar. Tani, është e vërtetë që Dinamo bëri një pjesë të dytë atje e ngjashme me ndeshjen me Hajdukun e Splitit. Do duke i Dinamo tjetër. Ku mbaroi pjesë e parë 1-0, edhe pse penalltia në fakt, sepse në turët e para nuk ka. Tan kemi 6 minuta kohë, kështu që menaxhoj këtu. Në turët e para nuk ka VAR. U duk pak penalltia që ai ishte apo s'ishte, por fillimi i pjesës dytë. Një pagujtësi e portierit atyre, i shpëton topin nga dorë. Topi shkonte Berisha. Berisha e gjuan për në port. Po të hyte gol, do ishte thjesht gol 1-1 dhe do vazhdoni 11 kundër 11-ve. Fati që e kapi mbrojtësi. Dhe mbrojtësi mori kartonin e dytë verdh dhe praktikisht Dinamo mori një gol, që ishte penalltia, po mori edhe një gol tjetër se kundërshtari ngeli me një lojtar më pak. Aty ndryshon balanci. Gjithsesi, ajo ishte një pozitive. Që u kalua. Vim të pjesë tjetër. Ndeshja në Maribor, sepse stadiumi që ka Alumini. Alumini është për Alumini. Skuadra e kombinatit Alumini në Kiliçev. Thënë këtu si kombinati këtu. Skuadra e kombinatit Aluminit. Pra, ai që është pronari i kombinatit Aluminit ka bërë dhe skuadrë. Stadiumi i tyre është po t'i bie fort topit shkonde mbyll me 1000 vendesh. Por është në zonë e Mariborit, për e kanë më të mirë Vorë edhe Partizani thua, stadiumi. Por ata janë për herë të parë në Europë, s'ka qenë herë tjetër. Sigurisht kanë bërë disa blerje si vjet. Kishin 5 kroat, kishin 2 afrikan, por ki parasysh kampionati sloven gjithmonë është më lart se kampionati jon. Vitin e kaluar, Olimpia Ljubljanës eliminoi Ignatin. Si vjet ka rënë për shans. Po deri në çefinalen, po, për si vjet jemi në një ballafaqim të kampionatit. Ne kampioni e jon ndeshëm me kampionin e Slovenisë. Po, edhe. Fituesja e kupës së Shqipërisë ndeshëm me fituesin e kupës së Slovenisë. Çfarë kush do fitoj? Alumini ka fituar kupën sepse në finale vjet i ka dalë një skuadër kategorisë 2. Okej. Pra, por ne nuk kemi mundësinë të tolerojmë askën. Është shumë e rëndësishme për Dinamo kalimi i turit. Në turin e tretë, në fillim më mendoj që mund të ishte sepse i bie me Steaua ose Audun e Letonisë, pra me fituesin, por Auda shkoi fitoi në Bukuresht, e fitoi 3-2 dhe ishte skuadër shumë e mirë. Kështu që mbaroi një herë punën tënde në detyrat e shtëpisë dhe pastaj shkoi te turi tjetër. Edhe Dinamo ka lëvizje në formacion, i ka nikur disa lojtarë që vendosin edhe për mënyrën e lojës, nuk e fshit dhe Bregu, Nani, Beqa, që janë lojtarë shumë të mirë, Berisha, po ashtu që Bernard Berisha, plus që ka lojtarë dëmtuar, se mos lojtarët e kraut, Neziri dhe Maliqi, që ndikojnë të skuadra, lojtarët e rinj që kanë ardhur ende nuk janë përshtatur në skuadrën, dhe skuadra është në rindërtim e sipër. Vjet, skuadra ishte më përgatitur. Pse? Sepse turin e parë e kaloi pa luajtur fare, turin e dytë luajti me Andorrën dhe kur erdhi Hajduku e kishte marrë nga arkesën skuadrën. Gjithsesi, është ndeshja e Tentes në Elbasan që do vendosi. Klubi i shërben shumë, kalimi i turit parë patjetër, po ti ke ardhur në turin e dytë me një skuadër të kalueshme. I shërben dhe financiarisht dhe si emër. Shiko, Dinamo në 60 vjet pjesëmarrje në Kupën e Evropës 3 herë kishte kaluar turin. Pra, kalojtë me skuadra shumë të mëdha, me Ajaxin, me Austrinë e Vienës, me Aberdeenin, me Kudion, por me Sportingin e Lisbonës, po 3 herë ka kaluar turin. Në 2 vitet e fundit, e ka kaluar 3 herë. Dhe është gati të kalojë të 4. Patjetër që, duke qenë me koeficient, nisi me koeficient 0, sepse kishte 15 vjet të pjesë, pra, koeficienti e dëmtoi. Po të kishte koeficient e Partizanit, që syri fare, ose Vllaznis, se kishin koeficient të lartë ato. Dhe edhe ti mund që ti t'jesh kundërshtar më të ulët. Puna e vazove, si puna e vazove. Ne nuk e kemi mundësinë që të themi më të ulët, po të bie një kundërshtar i pranueshëm. E kalon Dinamo, jo me tifozik, të inflas me. Tani, Dinamo do të kishte fituar ndeshjen që atje. Që atje. I kishte mundësit, nuk e fitoi, mundësit i ka prap është favorit për ta kaluar, por është një gol e fillon nga 0-0. Pra me rregullat e reja, ndeshja fillon nga 0-0. Kështu që për Dinamon besoj që nuk do të vijë rast tjetër në turin e dytë të ketë një skuadër qoftë dhe slovene, po të këtij niveli. Merr pjesë për herë të parë. Ata kanë qenë në UEFA Europa League, po eliminuan nga Sheriff Tiraspoli. Edhe kaluan ato. Në 4 ndeshje zyrtare, që kanë bërë tani kanë shënuar vetëm një gol, ai goli që bëna ditë me Dinamo. Kalojmë te Egnati me Celën. Ndërkohë, Celi sigurisht është një skuadër shumë eksperte,
Egnati edhe vitin e kaluar është eliminuar nga Olimpia Ljubljana e Slovenisë. Egnati si vjetë është më e mirë se vitin e kaluar. Ndryshe nga vitet e tjera është kujdesur, jo thjesht ta ruaj grupin, por edhe ta përforcoj. Dhe lojtarët që ka marrë janë lojtarë shumë të mirë. Unë dhe për ndeshjen e kaluar, se arrita ta shoh nga televizori në Sloveni, unë mendoj që Egnati humbi ndeshjen për shkak të taktikës së zgjodhi. Unë se kisha parë Egnati donte me 3 qendrëmbrojtëse. Dhe një skuadër eksperte, ata slovenët, edhe kombëtarët slovenë nuk bëjnë lojë të bukur, nëse ke parë. Ata janë shumë rezultativ dhe luajnë shumë thjesht, janë të fortë fizikisht dhe janë ekspertë në goditje standarde. Pra, kjo është një gjë që Egnatia duhet ta kthejë në të mirë të vet. Edhe për Egnatia ndeshja sot fillon 0-0. Po. Nëse Egnatia kalon sot, ka siguruar grupet e Conference Ligës dhe ti humbi gjithë ndeshjet e tjera. Po. Sot, çdo rezultat që e kualifikon, Egnatia për herë të parë do futet në grupet e Conference Ligës dhe do arri më në fund të kthejë mbrapsht pjesësh të fondeve që ka shpenzuar për të kurar skuadrën. Se vetëm po hyrën grupe, kthehen ato parë. Kështu që ne fitore Egnatias është në të mirë, jo vetëm të klubit Egnatias, por edhe të kampionatit shqiptar, sepse i rrit koeficientin gjitha dhe ndihmon së tepërmi, por nga ana tjetër është një arritje që po shkoi larg. Po shkojmë gati 10 vjet që nga Skënderbeu i Korçës që shkojnë në grupe. Pra, ne duhet të jemi prezent. E kemi patur vetë fajin deri tani, se kemi qenë pa përgatitur momentin decisiv. Investojnë gjithë viti, ku je punët e Europa. Dhe aty nuk je përgatitur. Si vjet Egnati ka për të kundërtën, dhe unë besoj dhe kam shumë shpresë se sot Egnati e ka shumë të vështirë, me thënë drejtën, tash çeli skuadër shumë eksperte, slovenët të vënë gjumë, bën një lojë të mërzitshme, por ajo është mënyra e tyre për të tërhequr në Grackë edhe për të goditur. Kështu që do të ishte në të mirë dhe të kampionatit që të dyja skuadrat tona të mundi 2 skuadrat e Slovenisë, sepse dhe si rang ne tregonim që jemi në një rang më lart. Gjithsesi thash është shumë e rëndësishme sot që Egnati të jetë së pari e kujdesshme, së dyti të jetë e vendosur mirë në fushë dhe së treti të besoj të kualifikimi. Tan, shumë faleminderit. Kënaqësi gjithmonë bisedoj me ty, të uroj një javë sa më të mbar. Kalush bukur. Faleminderit shumë. Faleminderit. Okej, dhe shumë këto ishin zhvillimet që kishim sjellur për sot. Për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe Google Play. Programet tona mund t'i ndiqni edhe në radio në frekuencë 105.7 MHz. Mos u largoni, pas pak vjen kolega Nenci Islamuhe për zhvillimet kryesore. Bashkë do shihemi sërish nesër në orën 12. Deri atëherë kalofshi bukur.